Murat Mehmeti veç ka përmbush një detyrim qytetar që me leqë kur dhe që se bën ndëshkohet. Dhe jënë nërmarë veprimet është kontaktu e prori e Zotin Mehmeti, është donë garancit e ti që ajë duhet, jo si që pas kanë thonë e kem nisë, e do të vazhdojmë, po me një herë ka ndodhe. Me një herë ka ndodhe, dhe me një herë është ftu, edhe pse s'ka qenë detyrim për mu ftu prokuria, i lutëm, se kjo është një denoncim që ka ndodhe këtu, nuk ka nevoj me thirë, di kanë hajde, hajde e taje.